Deputeti i Partisë Socialiste Plan Ndreca është thirrur në SPAK mes ditën e kësaj të enjteje, burime për Radio CNN bëjnë të ditur se Ndreca pritet i komunikohet akuza e shkeljes së barazisë në tendera. Vepra penale dyshohet jetë kryer gjatë kohës që Ndreca mbante postin e sekretarit përgjithshëm në Ministrinë e Brendshme. Bëhet fjalë për tenderin e rikonstruksionit të disa komisariateve në vitin 2019. Aktualisht deputeti është nënkryetari i Komisionit Hetimor për Sterilizimin, ku jo pak herë mes ti dhe kryetares Albana Vokshi, kjo e fundit e ka akuzuar për korupcion.